Një tjetër përshëndetje e ngrohtë ju vjen këtë herë nga këndi ynë i gatimit. Ç'kemi Katerina? Mirë, mirë Niki. Një përshëndetje dhe nga ana ime, sepse ty ishe që në fillim në këtë emision dhe ke përshëndetur ambisat, por tani për mua është momenti që unë do t'i uroj një përshëndetje dhe një ditë bukur për sot. Dhe sigurisht që na ndjekin dhe të fillojmë me recetën e ditës që kemi përzgjedhur sot. Në fillim fare kemi përzgjedhur një kek të ëmbël që bëhet me fruta perime. Themi perime sepse kemi karrota, kemi mollë. Dhe sigurisht edhe arë. Që frutat të thata mund të përzgjedhin përveç se arave, mund të përzgjedhin kështu bajame, lajthi, çfarë t'ju ndodhe në shtëpi, qoftë dhe rrush të thatë. Ose dhe paton, përsëri neve kemi një kek shumë të mirë dhe të shëndetshëm me frutat dhe perimet. Atëherë pa humbur kohë themi përbërësit që do na duhen për përgatitur këtë recetë. E fillojmë nga mielli. Pra kemi 3 gota miell, 1 gotë sheqer, fruta tham moll, që mund përzgjedhim moll të kuqe, moll jeshile, gjithashtu edhe karrota, 1-2 karrota, këto varet nga madhësia e karrotave. 2 vezë, siç e shikoni, nuk kam masë të madhe vezësh, vetëm 2 vezë, 1 gotë qumësh, 3-4 gotës vaj, kam përdorur vaj, mund të përdorni vaj misri ose vaj ulliri, ai që është, domethënë, vaj më i lehtë se sa vaj i zakonshëm që është i sallatës së vaj të ullirit. Gjithashtu një letër në një zarf baking powder, një zarf vanile, arra rreth 100 gram dhe siç thash më përpara, ju mund të përzgjidhni në sasi që domethënë fruta të ndryshme të thata. Pa. Këto janë e përbërësit për të përgatitur këtë recetë. Fillojmë njëherë për ta përgatitur. Në fillim fare do të hedhim, pra do të fillojmë me rafjen e vezëve. Po ndërkohë që sheqerit, ndërkohë po në rend. Ndërkohë Niki do të merr me përgatitjen e 2 karotave, meqense e kemi në masë të vogël, domethënë janë të vogla karotat, ne do të përdorim, të cilat do t'i gri direkt në rend. Nuk e kemi bërë atë veprimin paraprak se edhe karota edhe mollët në momentin që neve i grim, ato na oksidohen, kështu që është mirë që i bëjmë në moment. Është momentin e fundit. Fillojmë tani, bëjmë rafjen fillimisht me vezët edhe sheqerin. Fillojmë në fillim në qendër të enës me qëllim të mos spërkatemi. Prandaj bëhet kjo. Bëhet një përpunim i mirë i vezëve dhe sheqerit. Duam që të na rris vëllimin, të zbardhen vezët e njëkohësisht na ikën dhe era e vezëve. Pra siç e shikoni, kanë filluar të zbardhen dhe të na rris vëllimin. Po ideja është që kjo recetë pavarësisht se do të ndryshojë ngjyrën në fund fare nga ngjyra e karotës. Karotës po? Është një mënyrë shumë e mirë për t'ia ufshehur dhe fëmijëve apo jo? Sepse pica më e madhe kanë çik shumë nazeli nga. Po, është shumë e vërtet Niki dhe është mirë mënyra se si grim karotat, prandaj dhe karotat i grim imët. Ëh dhe nuk do të kuptohet nëse kemi karota brenda tek tani për tek keku jon. Ndërkohë që nuk do të më duhet më kjo rafsja vezëve, po e kaloj këtu. Atër, sepse do të bëhet të mundun jeshile si thonë, meqense kemi ngjyrën e Niki mund të marrësh ose njërën ose tjetrën, nuk ka problem, çfarë mollë që të na ndodhet në shtëpi, nuk është shumë e rëndësishme kjo pjesë. Kalojmë tani në atë momentin e dytë që fillojmë duke shtuar tek vezët këto lëngje, që do të thotë shtojmë vajin. Më mbrapa shtojmë këtu qumshtin. Dhe ashtu siç kam thënë, dhe herë tjetër, te mielli, te pjesët e ngurta, do të shtojmë këtu, tham vanilen, do shtojmë baking powder, pra është një kështu esencë fryrëse, dhe të lutem Niki, më duhet mua tani që të marrë një lukë për ta përzierë dhe të eli pastaj për më falë. Katina, bër... nuk është problem që më mollon e qërova me gjithë? Këtë doja të ngjyrën? Nëse e rëndësishme është lëkurën e heqim nëse kemi problem për shumë, sepse kemi thonë dhe herë tjetër që frutat nëse nuk janë bio, nuk është mirë që ta konsumojmë lëkurën. Nëse frutat i dim që janë bio, dhe kështu që prandaj kjo është, por si për vlera ushqimore, lëkura ka më shumë vlera ushqimore se sa brëndësia e mollës. Edhe kur e qërojmë, si duket Niki nga kjo që
është nisur për ta pregatit me gjithë lëkur. Shkëdalohet edhe për shumë kur i blejmë, modët në gjisin. Dhe më thënë që kanë ato dyllim për gjithësin e tyre. Dhe për të hequr... Nësë ato në gjisin, dhe t'ja hequr pa tjetër lëkurën, apo jo? Sigurisht, por edhe një tjetër gjë për të hequr këta dyllim, do t'ishte e mirë që të vendosim në ujë të vakët, pak, dhe më thënë për të hequr dylli, edhe sigurisht edhe në ujë me ullëkullënik, për ta disfektuar. Është e njëjta gjë. Ndërkohë tani i bëjmë dhe përzierjen e masave të lëngshme. Ndërkohë këtu kemi thënë që kemi hedhur miellin sot në këtë baking powder edhe vanilin. I bëjmë një përzierje të tillë. Ndërkohë dhe Niki është bërë gati, ka përfunduar edhe këto pjesën e perimeve dhe të frutave. Mo, është gjysmën tjetër apo është mjaftueshëm? Është mjaftueshëm. Është mjaftueshëm. Niki mund ta marr tani që ti hedh, sepse edhe këto janë pak si lëngje. Po, lëshojmë pjesën e janë të lëngshme. Edhe që do të masim. Kështu që këto i hedhim në momentin e parë. Faleminderit Niki. I bëjmë një përzierje edhe këtyre. Siç e shikoni, kemi lëngje. Dhe këtoni kalojmë tek pjesa e miellit. Fillojmë hedhim pjesën e parë në fillim fare. Një mas, e përzijem që të na kemi mundësi të përthiset mieli. Dhe më mbrapa shtojmë edhe mielin tjetër, të cilin këtë pjesën e mielit do të hedhim arat këtu brënda. I përzijem, pudrosen, dhe kjo bëhet me qëllim që arat të na përhapen në gjithë masën e kekut. Nëse i hedhim kështut, pa pudrosura me miel, ato mund të na zbresin në fund të kekut, dhe kështu që nuk do të kemi ara në gjithë në brëndësi të kekut. Brëndësi në saj. Atëre, vazhdojmë këtë përzierin. I marim anët. Në momentin që është përthithur, e heqim këtë rafsin, sepse nuk në ndimon, ose me pirun, me luk, ose akoma edhe me atë marizën. Faleminderit, Niki. Hedhim dhe pjesën tjetër thamë të arrave të pudrosura. Dhe vazhdojmë tani edhe bëjmë këtë përpunimin përfundimtar. Dhe do ta kemi gati pastaj për ta hedhur në formën, në formë të cilën neve kemi lyer më përpara, ose me një, si them, një gjalpë bimor, ose me vaj, dhe të pudrosur edhe me miell. Kjo është formulë për të gjitha llojet e ëmbëlsirave, po, paktën për kekun, kjo pudrosje ndihmon shumë që të mos na ngjitet. Mos të ngjitet. Qoftë edhe kur kemi forma të cilat janë të vlefshme, do me thënë që nuk ngjisin, është mirë që të bëhet kjo pudrosja, që të jemi më me shumë rezultat. Po. E kemi përfunduar, vazhdojmë që ta punojmë. Dhe gjithmonë punojmë edhe pak Katerina, ndërkohë që bëjmë shkëputjen tonë të parë publicitare. Në rregull. Do të rikthehemi dhe më njëherë do ta shikni se do ta vendosim në këtë tavë për ta pjekur në furrë apo jo. E kemi përzier mirë e mirë, apo jo prumë? Po, e nisëm me një herë, është ta themi fjallën, po e kemi përfunduar, e kemi gati. E kemi gati për ta hedhur kek forma. Si që shikoni, tani fillojmë edhe e hedhim. Jo, e kemi më kollajti Niki për ta hedhur. Mund ta lëvizësh. Mundshme. Aja do të fryhet, do të arri gjithë kjo më pengon. Mund ta largosh, ta pastrosh dhe ta largosh, Niki. Okej. Dhe ndërkohë, pra si duket brumi është i plotë, nuk është fare i ujshëm, edhe pse fillon edhe ka patur pjesë siç është karrota, molla që mund të kenë lëshuar. Po. Kemi një brumë të zakonshëm keku. Siç tham dhe në fillim fare, me këto fruta dhe perime është një kek i shëndetshëm dhe një kek shumë i mirë edhe për fëmijët. Dhe ashtu siç tha dhe Niki më përpara, ky lloj keku më shef edhe këto. Do ta hapim kështu tani Marizën? Nuk ka problem Niki. Ah, mund ta një japim vend të qëndroj, po. Një kek i cili do të afroj gjithë familjen, si të thuash, fëmijët, për të shoqëruar një pasdite, apo për të shoqëruar një gotë çaj, apo jo. Bëjmë një përmbledhje të... Pa tjetër. Të përbërzve, tre gota miell, një gotë qumësh, një gotë sheqer, 3/4 e gotës me vaj, një mollë dhe një karotë, dy vezë, një lukë gjelle kakao, flurë pjekës, vanilje dhe 100 gram arak. Kjo është pra
menuja me përbërësit tonë. Po ta keni të përmbledhur vazhdimisht, sigurisht që do të duhet kohë për ta pjekur, sa minuta e ka pjekur? Pra është në një temperaturë 170-180 gradë dhe e lëmë ashtu të paktën për një 40-45 minuta deri në 50 minuta, meqense e kemi me këto fruta edhe perime, do dhe kohën pak si edhe më të gjatë. E vendosim. Jemi në fund të pjesës së parë, por përpara se të shkëputemi, do doja që të përmendni edhe recetën tjetër. Pa e gatuar Katerina, po ndoshta duke i treguar disa momente anvisave tona, sepse është një lakror. Është lakror ose me presh ose byrek ose lakror. Mund të themi lakror ose byrek, sepse siç e shikoni, kemi këto peta, të cilat i kemi të mbuluara sepse duam që ti kemi ti ruajmë kështu të freskëta. Dhe ndërkohë kemi presh 1 kg e 200 gram presh ose 1 kg sa të na ndodhin, s'ka problem. 3 kokra vezë, kemi djathë të bardhë, kemi një gotë qumësht, kemi vitam margarin, pra yndyrë bimore, kripi per sigurisht, edhe vaj ulliri. Pra, mënyra se si do të bëhet, do të besoj se do të kemi kohë për ta filluar më mbrapa. Duhet të fillojmë me ndonjë gjë që e rëndësishme ka nevojë në fillim fare. Kemi preshët, të cilët i kemi larë, kemi pastruar, kemi grirë holl, ende ato kanë lëngjet të lagështirën e larjes. Gjatë të bardhëve jeshilen e kanë marrë? Nuk ka marrë pjesën e bishtit, ka marrë atë pjesën e bardhë dhe deri tek ajo jeshile që afron afër bishtit. Pra e kemi gati, ndërkohë që neve do ta vendosim këtu në një tenxhere, fillojmë vendosim preshin në fillim fare. Pa e dy. Po, do që të zbutet. Kjo bëhet me qëllim që të zbutet dhe që të na zbutet përveç se e hedhim preshin. Vazhdojmë dhe e hedhim pakës krip, e mbulojmë me kapak. Vazhdojmë me krip. E lëmë në qetësi në temperaturë mesatare në mënyrë që ai të arrijë atë do të ketë më pak kur ta sjellim në tryezë. Do t'ulet vëllimi dhe më mbrapa pastaj neve në momentin që fillojnë që përthith ato lëngjet, do t'hedhim vaj dhe do t'hedhim edhe gjysmën e sasisë së qumshtit. Gjysmën e sasisë së qumshtit tjetër do t'tregojmë më mbrapa se si do të bëhet. Bukur fort. Mirë, shkëputemi tani, është momenti i radhës për t'u shkëputur, do të rikthehemi për t'u treguar një variant tjetër që Katerina e ka sjellë për gatimin e byrekut apo të lakrorit me fresh. Rikthehemi për recetën tonë të dytë, byrek me presh. Kemi vendosur preshin për t'u zbutur dhe për t'u farurtisur dhe kemi hedhur gjysmë gote me qumësht. Po, në momentin që neve bëmë një shkëputje, siç e shikoni, preshi ka ulur vëllimin, hodhëm edhe gjysmën e gotës qumësht, ndërkohë edhe vaj, një dy lukë vaj, dhe e kemi gati tani këtë masën, e kemi gati të përgatitur për të vazhduar më mbrapa byrekun. Nikit lutem mund të vendosësh një dras që ta vendosim, që ta afrojmë edhe këtu. Pra duhet tani që të na hulet pak temperatura dhe në këtë moment neve bëjmë atë procesin tjetër, sepse thamë që do të na duhet edhe kështu gjalpë bimor që un kam përzgjedhur vitam, sepse do të bëhet një përpunim tjetër. Do të hedh të, thjesht që të më shkrihet. Dhe pasi do të shkrihet kjo gjalpi, do të bëjmë një përpunim gjarë qumësht, do të hedhim ujë, krip piper dhe vaj ulliri. Pra, kjo mas do të jetë për të zbutur petët dhe sigurisht për të hedhur tek byreku. Tani, në moment që është ullur temperatura, dhe pse do të hedhësh djathin tani tek preshja? Do të hedhim djathin në fillim fare që të na ullet temperatura, pastaj do shtojmë vezët që mos na pritin. Është mjaftushëm ky niki, që e kemi gati këtu. E përzim, nuk duaj që djathit të jetë i thërmuar plotësisht, duaj që të ketë pak të ndihet që kemi djath. Dhe piper të zi këtu duhet, vazhdo një kitë hidhë bolë shumë piper të zi, sepse piper i zi i shkon, e pranon dhe i shkon shumë. Më mbrapa tani, kemi vezët, të cilat i përzi e mirë, ndërko dhe pak këtu, nëse ato gjitha do bashkojnë, por është ideja si kur po ullë pak atë erën e vezve. Edhe për preshin, besoj të funksion luam, përvec se jepshi edhe ka atë... Ta heqim fare këtë lugën, sepse do të kemi këtë pirunin. Dhe jedhim edhe... I hedhim, i përzijem tani këna ulla jo, është bërgati, besoj, Niki.
Pra është ulur temperatura. Ajo është shkrit, do t'i mbajmë aty e neve që t'i bëjmë ato përzierit që thamë. Atyre këtë e kemi gati, hedhim edhe vezët. Ndërkohë që neve hedhim, djathim brënda, ajo ullet me njerë temperatura. Është gati mbushja jo, ne kemi gati. Djath dhe preshin e zbutur të kardisë pak më parë. Këtu kam gjalpin e shkrit. E kemi gati. Atere, gjalpin e shkrit më të vendosim këto. Marim tavën tani, si veprojt më mbrapa. Ate që thash, kemi gjalpin, hedhim edhe pak vaj, një dy lut, hedhim edhe qumshin duke përzirë. Dhe mund të marrë dhe pak ujë, Niki. Po, që ti bëjmë në përkonim, tjetër e kryp apo jo? Ka nevoj për kryp? Pak kryp dhe piper do t'ishte mirë për t'ashtuar që të na edhe pak piper. Pra, këtë masën tani... Këtë përgjeria është për në funksion të petëve? Në funksion të petëve. O, pësla duhet kjo. Atere fillojmë. Si veprojt, në fillim fare, edhe pse kemi bërë këto përzierjet, nuk ka problem, vaj si që shikoni që ndronë në kryek. Në fillim fare, hedhim nga pjesa që kemi në krye fare, që nuk ka ato lëngjet e qumshtit edhe të ashtu, me qënëse është pjesa e fundit. Po, në pjesën e fundit. Në regull, nuk ka nevoj edhe pse na bie edhe pak qumësht. Aqë më mirë, i zbut dhe na i bën edhe të shishme. Ndërkohë që edhe më përpara jemi kujdesur që kemi ndezur edhe furën, si që shikoni këtu, kemi petat. Kemi petat cilat mund t'i kemi marrë një pako peta dhe kemi bërë një bjure, kemi bërë një struder, që nuk na duhet një mbërësirë, që na duhet vetëm 4 peta. Kështu që petat e mbetura, pra të duhet të tregoj edhe këta. I mbështjellim prap me një letër, telefon, i mbështjellim mirë që ato të na qëndrojnë të buta dhe i vendosim në frigorifer. Ndërko, kemi edhe pet të tjera të cilat këto janë pet të thata. Në këtë loj bjureku, edhe njëra edhe tjetra janë të vlefshme. Kështu që hapim në fillim fare, petën e njoma dhe fillojmë dhe vendosim. Nuk ka problem nëse neve i kemi kështu të pa qëndruar, do me thënë që t'jen të pa prishura. Nuk e të regjit apo të pa grisura, së të thuash. Vendosim nga njëra anë, vendosim edhe një petë tjetër, nga anë tjetër, sepse duam që të kemi këto anët jashtë për të qëndruar mbushja. Edhe një tjetër do të vendosim në qëndër. Që të nëmbaj mbushja. Dhe i dua që t'jenë sa më të rrudhosura petët, aqë më të rrudhosura, aqë më të mira, dhe më rrastin... Sepse airoset, femine, për në rrastin e lojit të byre ku tonë. Kurse në rrastin e hapje së petëve vetë, do t'ishte vetëm një petë shtruar dhe... Një ose dhe dy peta, ajo varet si pas dëshirës, se sa e duam neve që të... Atere, edhe jashtë këshu dhe me thënë izbutim. Vazhdojmë tani me këtë petën e thatë. Është pjesa e petës së thatë. Këtë petën e thatë, dua që tjetë, Niki kënë mi hedhë pak si qumë është, dua këtë që ta thërmoj, petën e thatë. Kjo në thithë edhe lëngjet, dhe kjo është dhe idea kjo neve shfrytëzojmë petët e mbeturat të cilat kemi marrë. Kemi bërë diçka tjetër ashtu si shtash më për para, dhe i vendosim. Pra... Këtë ato petët fix që përdorem për petanikun me fasule. Dhe kjo luan atë rolin që përthith edhe lëngjet që kemi, që ka preshi, që neve kemi pregatitur. Për sëri bëjnë një spërkatje këtu, me këtë ndyrën, dhe bëhet një byrek krejt ndryshe nga një byrek i zakonshëm me presh. Pra është diçka tjetër, tuk e shfitëzuar petët e mbetura, por dhe mënyra se si bëhet, bëhet... Një formë riciklimi, së të thuash. Po. Petëve. Tani, si që shikoni, kemi dhe këto lëngjet neve të... I përsithin petët. I përsithin petët, pra ndaj dhe bëhet kjo gjë. Qumshti na e bënd të shishëm, e hapim tani këtë masën e pregatitur, që tjetë një trajsisht në gjithë pjesën e tavës që neve kemi përzjedhur, dhe si veprojë tani? Lutem Niki, faleminderit. Në fillim fare, po, fillojmë dhe embulojmë. Embulojmë, dhe me thënë, fillojmë këto të parat. Që të nëngelit bushja në brëndësi. Po, me qënë se kanë gëllu. Po, jeshtë një sytke këtë është? Shikojë Niki të lutem. Tani, fillojmë edhe hedhim
këto petët, të cilat edhe këto thash i dua që të jenë sa më të rrudosura. Veç se petën e fundit, do të ishte mirë që ta kishim një petë të rregullt, thjesht për të bërë atë ndarjen e pjesës së të racioneve. Ja kështu. Do të thotë edhe kjo do spërkatet apo jo? Po po, të gjitha do spërkaten. Do shtresë edhe spërkatje. Po, kjo lloj domethënë mënyrë se si kemi bërë këtë llojin e yndyrës që neve i spërkatim, na i bëjnë petët edhe të shishme, po sigurisht që na ngelen edhe të buta. Atëherë kemi edhe një, dhe tjetra, kjo përsëri do të vendoset kështu e rrudhosur. Spërkatje prap. Dhe ngelet peta e fundit. Vesasia që treguam me yndyrës dhe qumshit është fiks për numrin e petëve dhe këtë tafshin. E racionojmë edhe me sy, e shohim, domethënë që të kemi mundësinë që ta bëjmë mirë. Tani këtë të fundit, shiko si veprohet për këtë të fundit. Do të futet me ndihmën e pinelit, që të futet nga brenda niki, më fal lutem, mund të marrësh pinelin brenda tek që kemi aty, edhe vendosim me të me ndihmën e tij, e vendosim dhe ai vendoset në brendësi. Pra, edhe kjo mirë është. Çfarë do lloj? Edhe me një lugë, me një pirun. Qoftë edhe me këtë. Edhe me marizën. Me marizën. Ja, hajde ta bëjmë me marizën. Të puthitur mirë buzët. Thjesht që të puthiten mirë. Edhe të na e mbaj se i mbajta të dyja një herë edhe. Por pineli është ai nga që neve zakonisht anvisa dhe përdorim pinelin edhe për të lyer petët. Po mënyrën se si unë e bëj nuk ka nevojë që edhe të lyhen me pinel. Pra, hop, e kemi përfunduar. Ajo që ngele tani, është për të hedhur dhe këtë masën e fundit që neve vazhdojmë, fillojmë nga anët. Në këtë petë që vendosëm duket i rregullt, pas gjithë petëve të grisura dhe të zhubrosura që hodhën brenda, të cilat në fund fare do të jenë shumë të buta nga kjo përzgjedhje. Nga kjo edhe bëhet që krijuam, si të thuash, në bëhet një spërkatje të petëve. Byrek krejt ndryshe nga një byrek i zakonshëm që neve kemi bërë herë të tjera. Faleminderit. Niki, na duhet edhe thika tani sepse dua edhe që ta pres, jo prerje deri në fund. Pra thjesht, nëse e duam sepse ka byrek të cilët janë në formë trekëndshi. Nëse duam ta bëjmë më tradicionale që ta kemi, bëjmë një prerje të tillë, jo deri në fund. Pra ky byrek, siç e shikni në ekran me përbërësit, ka nevojë për 1 kg presh 1.2. Një filxhan qumësht, 150 apo 200 gram djath të bardhë, të cilën do ta fermoni, por jo në grimca të vogla që në mënyrë të sapo të djathtë të jenë të dallueshme. 2-3 kokra vez, 3 lugë gjelle vaj ulliri, 2 lugë gjelle margarinë, krip, piper të zi. Shtojeni piperin e zi edhe tek vezët, edhe tek preshës apo ta keni ka urdisur, sepse i largon dhe aromat e tyre, por dhe jep dhe shumë shije. Edhe shumë shije, dhe është shumë i vlefshëm. Dhe është të po i vendosim direkt në furë për të pjekur. Është për të vendosur në furë, dhe shkëputemi për të pjekur. Dhe sigurisht që furën duhet jemi kujdesur më përpara që të kemi ta kemi të ndesur në një temperaturë 180 gradë, dhe e lëmë ashtu të pak në 35-40 minuta. Do të shofim se sa do tjetë edhe koha për të qëndruar. Ne vendosim në furë atyre për ta pjekur, ndërkohë kur të rikthehemi pas publicitetit, siç e dëgjoni, ka përfunduar koha e pjekjes së kekut dhe ta kemi në tryezë. Kek me mollë dhe karrocë që gatuam në pjesën e parë. Jemi rikthyer në pjesën e fundit të hapësirës së gatimit për të servirur së pari kekun, sepse është bërë i mrekullueshëm. Mund ta hapësh Katerina se është pak i nxehtë. Po, është pjekur, e kemi kthyer përmbys në mënyrë që gjatë kohës publicitetit ai të kullonte. Siç shihet. Ndërkohë që dhe avuj të mrekullisht i bër mirë. Ha, mund ta pudrosim me plushë qerm, po, sipas preferencave. Akoma dhe me kanel mund të pudrosim dhe i shkon edhe kanela përveç se sheqerit pudër. Por përveç se saj, neve këtë loj keku, niki për të bërë një ekstra, do me thënë një shtes akoma, mund të shtojnë do një luk qokolat, mund të shtojnë edhe grimca qokolate. Pra, kjo është diçka për të dhënë në si tem një ekstra shie, por dhe kështu mënyrën se si ne e pregatitëm, sigurisht që është një kek i kompletuar dhe shumë i shishëm dhe i shëndetshëm. Po, e shumë ka të ndërko që flasëm, Katina, sepse jemi shumë mundu të mbyllim të hapësirë. Pra,
pudrosja me këtë jep edhe pamje, edhe pamje, edhe sigur edhe pak shije, sepse në momentin e parë që neve përgatitëm, nuk hodhëm siç e pat, kemi hedhur shumë pak sheqer. Ëh, mendojmë që ti bëjmë edhe pak si. Nga ata presësh andja apo këtë ku tham? Në rregull. Kemi përballë kamerën dhe na. Atë kemi mundësi edhe të fokusohet nga kamera. Që të shikojmë edhe se si është bërë në brëndësi. Sigurisht që duhet të qëndruar faktikisht që të qëndroj ashtu sistemi gjithmonë për të ulur temperaturën. E vendosim. Janë copëzat e karotës dhe copëzat e mollës, sepse të cilat me thënë të drejtën nuk është se duken shumë. E rëndësishme. Për të fshiur fëmijëve janë arrat. Është shumë e rëndësishme ajo. Ndërkohë që i bëjmë edhe një dekorim tjetër këtu, po përveç se kësaj thash edhe me kanell për t'i dhënë edhe një tjetër shije, po sigurisht që edhe i shkon shumë. Nuk e di Niki nëse e ke... E hapëm në fund temperaturën nga që donim që të merte një faqe, nga ka rëmbyrë, e hapëm në maksimum, por ju të byrekun të piqni në temperaturën që tha Katerina, në minutajin që duhet, se nepse dhe pak po talinim, si duket do e rësosh. Ndodhë njëherë në guzhin, ndodhin dhe gabimet të tila, prandaj themi ato temperaturat e ullëtat të cilat asë njëherë nuk ndodhë. Së furës që kemi. Po, këshu që në një temperaturë 180 grada, shu si shtash më përpara, dhe ajo koha e zgjatjes, 20-25 minuta, këtë e shikoni edhe juve. Po, ne shpetojmë se duham ti servirim, ti të treguar se si është rezultati në fund fare. Pra këto ishin edhe gatimet që neve menduam për sot. Faleminderit Niki. Për një pas dite, për fëmijet, për mëngjesin, është shumë i mirë një kek i bërë vetë dhe byreku me preshtin në mënyrë tjetër nga Katerina. Do t'i falenderojmë Anvisat, apo jo? Po, pa tjetër, do t'i falenderojmë dhe i urojmë ju bëftë mirë dhe sigurisht që dhe ato t'i pregatisin familjet e tyre. E të na i dërgojnë me foto si gjithmonë në Facebookun ton personal me emrat për katës. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim nga gatimi. Miru pafshim. Naturalisht, FAB, ujë natural oligomineral.